herë kjo që vin policia këtu. Që se vjerdi këteja. Të me thënë, kjo e ka një zot. E ka një zot që ka vjen policia, pse vjen? Prishi murin, erdi policia. Prishi shpit, 100 vjeçare, erdi policia. Hoqin plerat, me turinat, erdi policia. Tani po hiqin gardin, erdi policia. Pse vin tjo vlanë? Që se vjerdi këteja ti? Po këtu vjen, do me thënë se kjo ka një zot. Ka një zot, është kanë privat. E ka një zot kjo këtu. Prandaj, tani, si qemi të gjithë komplet, na hapi dhe një grop, e da fusim brenda, dhe dhe policia na e ngrysh dhe. Tani ne jemi shumë aty, po 5 pronarë kanë danë. 5 pronarë kanë certifikat për në qitë rrë. Po, po. Se për shpin e vjeta nuk i zurim gje. Edhe ato dokumentat e vjetat ko zogu t'i kemi. Edhe për murin që ka marrë gjushi që ka rrethuar murin e ka dokumenti që do rrethoj një shpi. Të vjetra. Nuk i rekord me zbatimin e projektit nëse ju shpronsojnë. Jo. Ta që më shpronsoj, po sa duaj unë, jo sa duaj me 100 mm katëror. Se për nga dridhe dhe goja së flasim dotë.